Bashkë me lajmet e orës 15 këtu në Top Channel, kundër të tjera do të ndiqni. Lulzim Basha kërkoi sot arrestimin e Sajmir Tahirit. Kreu i Demokratëve tha se provat që e lidhin ish-ministrin e Brendshëm me kushëririn e tij trafikant që u kap të hënën në Itali janë në tavolinën e kryeministrit Rama. Tahiri, tha Basha, ashtu siç e ka denoncuar edhe Partia Demokratike për vite me radhë, është një ndër kapitenët kryesor të trafikut të drogës. Gjykata e Katanias në dosjen prej më shumë se 416 faqesh që vullosi fatin e Mojsia Bilajt dhe bandës së tij, përmend edhe emrin e ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Sipas gjykatësve dhe prokurorëve italian, Bilaj përmend Tahirin si kushëririn e tij, si mbështetës të veprimtarisë në shkëmbime dhe të parave për fushat. Top Channel disponon dosjen me këto fragmente të përgjimeve të bëra nga autoritetet italiane. Kryeministri Rama ndodhet në Shkup për të marrë pjesë në samitin rajonal të ekonomisë dhe biznesit. Kryeministri u takua me homologun maqedonas Zoran Zaev, me të cilin u diskutuan detaje për mbledhjen e dy qeverive që pritet të mbahet së shpejti. Rama në Shkup është takuar edhe me drejtuesit e partive politike shqiptare në Maqedoni. Lulzim Basha kërkoi sot arrestimin e Sajmir Tahirit. Kreu i Demokratëve tha se provat që e lidhin ish-ministrin e Brendshëm me kushëririn e tij trafikant që u kap të hënën në Itali janë në tavolinën e kryeministrit Rama. Tahiri, tha Basha, ashtu siç e ka denoncuar edhe Partia Demokratike për vite me radhë, është një ndër kapitenët kryesor të trafikut të drogës. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha kërkon arrestimin e ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri duke paralajmëruar publikimin e fakteve që vërtetojnë lidhjet e tij me kushëririn Mojsia Bilaj që u kap të hënën në Itali për trafik droge. Pyetja që sot shtroj është se çfarë pret Edi Rama, t'i vë prangët, ta arrestoj e ta ekstradoj në mos ta gjykoj këtu në Shqipëri Sajmir Tahirin si një ndër kapitenët kryesor të trafikut të drogës në 4 vitet e kaluara. Natyrisht, Edi Rama e ka mbrojtur Sajmir Tahirin. Edi Rama e ka bërë këtë me vetdijet plot, sepse paratë e drogës dhe muskuli kriminal i bandave kriminale është përdorur nga Edi Rama bashkë me Sajmir Tahirin gjatë zgjedhjeve të 2015-s dhe në veçanti zgjedhjeve të 2017-s. Basha tha se shqiptarët kanë sot dy rrugë, o të durojnë realitetin që po imponohet ose të ngrihen e të kërkojnë të drejtën legjitime për të mos u qeverisur as nga bandat, as nga ministrat, as nga kryeministri i bërnjësh me ta sipas tij. Është ora e vendimeve të mëdha. Por sot është dita që Sajmir Tahiri të arrestohet dhe procesi gjyqësor ndaj tij të nisë pa vonesë. Faktet janë publike, provat janë në tavolinën e Edi Ramës e me siguri do të bëhen publike në orët apo ditët në vijim. Gjykata e Katanias në dosjen prej më shumë se 416 faqesh që vullosi fatin e Mojsia Bilajt dhe bandës së tij, përmend edhe emrin e ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Sipas gjykatësve dhe prokurorëve italian, Bilaj përmend Tahirin si kushëririn e tij, si mbështetës të veprimtarisë në shkëmbim edhe të parave për fushat. Top Channel disponon dosjen me këto fragmente të përgjimeve të bëra nga autoritetet italiane. Grupi i trafikantëve të arrestuar nga policia italiane për 3.5 ton hashash ishte vënë prej kohësh në përgjim. Mojsia Bilaj dhe bashkëpunëtorët e tij shqiptar dhe italian kanë tashmë një dosje prej 416 faqesh me fakte dhe biseda të përgjuara ku ata përmendin emra dhe para dhe që është baza e vendimit të gjykatës së Katanias për burgosjen e tyre. Pjesë e kësaj dosje është një përgjim i datës 16 dhjetor të vitit 2013 i një bisede mes Mojsia Bilaj dhe Sabaudin Çelaj, kur ata sipas vlerësimit të prokurorëve dhe gjykatësve italian përmendin ministrin e Brendshëm të asaj kohe Sajmir Tahiri. Hetuesit italian bëjnë një përmbledhje të kësaj bisede. Të dy flasin për një person me pushtet me emrin Sajmir Tahiri, deputeti i Shqipërisë, njeri i politikës. Mojsiu thot: "Çfarë ka më shumë se ne ai?" Por Sabaudini i përgjigjet duke i thënë që Sajmir ka vetëm emrin në kuptimin e famës, pozitës, por nuk beson që ka më shumë para se ata. Mojsiu bën llogaritë sipas të cilave Sajmiri në një muaj ka bërë minimumi 5 milion euro. Sabi i thot që të gjitha ato para ai i harxhon në fushatën elektorale, por Mojsiu i thot që atij nuk i mjaftojnë as 20 milion në një fushatë elektorale. Në përgjimin e datës 2 mars të vitit 2014, mes Bilajt dhe Çelajt përmendet automjeti me targ AA003GB, me cilën 2 personat kanë udhëtuar drejt Sicilisë. Kjo makinë ishte në emër të Sajmir Tahirit.
Emri i ministrit del gjithashtu edhe në një tjetër bisedë të përgjuar mes Mojsi Habilajt dhe Sabaudin Çelës ose Sabi. Mendo, veç borxheve që kemi, veç atyre që kemi marrë, kemi 75.000 që janë automatikisht të caktuara. 30.000 Xhaxhait, 30.000 duhet ja çoj Sajmirit, bëjnë 60. 15 anija që na duhet patjetër bëjnë 75.000, plus 100 që janë 72 të atyre në Fier, 20 të Arsenit. Heqim dhe këta të shtetit që kemi. Detajet të mëtejshme të kësaj dosje do të zbulohen sonte në Top Story në ora 21. Kam mësuar që këta janë shumë të fortë pasi ishin në lidhje parafisnore e zotit Sajmir Tahiri, aktualisht ministri i Brendshëm. Për vëllezër A-H-M-H-L-H. Allora. Bëhet fjalë për kushurinë të mi mjaft largës. Sot është dita që Sajmir Tahiri të arrestohet. Ish ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri do të bëjë një deklaratë sot në orën 16 në selin e kuventit. Arrestimi disa trafikantëve në Itali risolli akuzat e opozitës dhe ish ministrit të Brendshëm. Sot ishte kryetari demokrat Lulzim Basha që kërkoi arrestimin e tij. Një gomone me vlerë 150.000 euro sekuestrua nga policia e Vlorës në kuadër të operacionit Vjesh 2017. Mjeti lundrues rezulton në pronësitë e një 29 vjeçari nga Elbasani, i cili akuzohet për pastrim të produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale. Policia e Vlorës thotë se do të vijojë punën lidhur me zbatimin e ligjit për vënien para përgjegjësisë ligjore, duke sekuestruar të gjitha asetet të cilat rezultojnë të përfituara në mënyrë të palishme. Një automjet ka marrë flak gjatë natës në qytetin e Vlorës. Ngjarja ndodhi në lagjen 24 maj, ku mjeti Benz Mercedes në pronësitë e një 30 vjeçari u shkërmbua për shkaqe ende të panjohura. Policia po heton për ta zbardhur ngjarjen. Në Shkodër është sekuestruar një sasi kokaine, e ndarë në 11 doza të gatshme për shitje. Droga ju gjet 35 vjeçarit Anton Shpatina në lagjen Naim Gjulbegu. Ai është arrestuar në shtëpinë e tij teksa po i shiste njërin prej dozave një 25 vjeçari që po procedohet në gjendje të lirë. Në banesën e Shpatinës u gjet edhe një armë zjarri dhe disa fishek. Në gjyqin ndaj Emiliano Shullazit kanë dëshmuar sot rektori Mynir Koni, dekani Dhorikule dhe ministri i Arsimit Lindita Nikolla, si dhe ish drejtori i Policisë së Tiranës Ervin Hodaj. Ministria tha se ishte informuar nga Dhorikule për kërcënimin e Konit dhe njoftoi drejtorin e Policisë Haki Çako. Gjatë takimit me Tahirin, tha Nikolla, u njoftua se Berisha po denonconte kërcënimin e Mynir Konit si kandidat për rektor. Në seancën e radhës ndaj Emiliano Shullazit dhe të bashkakuzuarve me të, dëshmuan Ministri e Arsimit Lindita Nikolla, 2 profesorët Mynir Koni e Dhorikule dhe ish drejtori i Policisë së Tiranës Ervin Hodaj. Ministra Nikolla pohoi se ishte informuar për kërcënimin e Konit nga profesori Dhorikule. Telefonova Haki Çakon, tha ministria, dhe gjatë kësaj bisede, Dhorikule u shpreh se dyshonte si kërcënues njerëzit e Shullazit. Ministria kujtoi se menjëherë kanë shkuar në zyrën e ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri, ku dhe kanë vendosur në dieni për kërcënimin. Por ministria Nikolla u shpreh se pasi kanë diskutuar me ministrin Tahiri në zyrë, kanë parë se ndërkohë shfaqur në media ish kryeministri Sali Berisha, i cili ka denoncuar kërcënimin e 2 profesorëve. Por ky përshkrim i ministres së Arsimit është ndryshe nga versioni i ish ministrit të Brendshëm Tahiri, i cili në një seancë gjyqësore të mëparshme theksoi se ishte informuar për ngjarjen nga denoncimi i ish kryeministrit Berisha, që në fakt edhe ai është thirrur si dëshmitar në një datë ende të pacaktuar. Rektori ekonomiku Dhorikule tha se teksa ishte duke dalë nga një hotel luksoz në Tiranë, i janë afruar 3 automjete. Prej tyre zbritën disa djem të ri, u shpreh Kule, dhe më thanë profesor të kërkojnë. Njëri prej tyre më tha mos e pengo dorëheqjen e Mynir Konit, e mora si shaka, shtoi Dhorikule. Më pas u trondita. Por i dyshuari si kërcënuesi i tij dhe i Konit, Emiliano Shullazi, e pyeti profesorin, atë ngjaj unë me personin që të ka kërcënuar. Ai sa të kam parë në televizion nuk mund të them nëse ngjan me atë person, u përgjigj Kule. Nga ana e tij profesori Mynir Koni dëshmoi gjykatës se ishte afruar një Benz edhe disa persona i kërkuan të ngjitej në makinë. Njëri prej tyre më tha të hiqja dorë nga gara. Ju thash pse, por ata më përsëritën kërkesën. Ishte errësirë, kujtoi Koni, dhe nuk njoha asnjërin.
U trondita, fika telefonin dhe njoftova për dorëheqjen, mbylli dëshmin kandidati i atëhershëm për rektor. Ndërkohë, ish drejtori Hodaj tha se për hetimin e kësaj ngjarjeje ishin marrë oficerët dhe jo ai. Ky është Top Channel. Kryeministri Rama ndodhet në Shkup për të marrë pjesë në samitin rajonal të ekonomisë dhe biznesit. Kryeministri u takua me homologun Maqedonas, Zoran Zaev, me të cilin u diskutuan detajet për mbledhjen e dy qeverive që pritet të mbahet së shpejti. Rama në Shkup është takuar dhe me drejtuesit e partive politike shqiptare në Maqedoni. Ndalesa në Shkup ku ndodhet për një vizitë pune dhe për të marrë pjesë në samitin rajonal 100 lider në biznes nga Europa Juglindore ndërlidhja. Kryeministri Edi Rama e shfrytëzoi edhe për takime me liderët e partive politike shqiptare. Mbritja e tij në Maqedoni vjen vetëm 2 ditë pasi vendi fqinj mbajti zgjedhjet lokale, të cilat kanë qenë pashmangshmërisht në fokusin e bisedës me kreun e Aleancës për shqiptarët Ziadin Sela, asaj me drejtuesin e BDI-s Ali Ahmeti dhe në fund me liderin e lëvizjes Besa, Bilal Kasami. Kasami u shpreh pas takimit me shefin e ekzekutivit shqiptar se do të nis pa humbur kohë bisedimet me Selën lidhur me koalicionet për raundin e dytë të zgjedhjeve për të parë mundësitë e bashkëpunimit. Rama u prit më herët nga homologu Maqedonas Zoran Zaev në një takim të fokusuar tek marrëdhënia dypalçe dhe intensifikimi i shkëmbimeve tregtare. Për t'i dhënë shtysë të re këtij bashkëpunimi e për të lehtësuar aktivitetin ekonomik mes dy vendeve, Rama dhe Zaev ranë dakord që muajt e ardhshëm të zhvillohet një mbledhje e përbashkët mes ekzekutivit shqiptar dhe atij Maqedonas. Samiti me temë "A mund të konkurrojë rajoni në tregun global" çon në Shkup edhe kryetarin e Këshillit të Ministrave të Bosnjë-Hercegovinës, Denis Zvizdić, dhe kryeministrin e Malit të Zi, Dushko Marković. Mbi 150 lider biznesi nga Europa Juglindore, ministra dhe përfaqësues të Bashkimit Evropian janë ftuar të marrin pjesë në takim. Ballkani i konsideruar rajoni problematik e Europës, po përcjell kështu gjithmonë më shumë sinjale afrimi dhe bashkëpunimi, sidomos në rrafshin ekonomik. Bullgaria do të marrë presidencën e Bashkimit Evropian në janar me një strategji të qartë për të ndihmuar integrimin e Ballkanit, udhëzime të qarta për Kosovën dhe Serbinë, por edhe plane konkrete për secilin vend aspirant. Bullgaria, vendi më i varfër i Bashkimit Evropian, kërkon një rrugë më të pastër anëtarësimit të Ballkanit perëndimor me shpresën se kjo do të parandalojë kthimin e paqëndrueshmërisë që goditi rënd rajonin më të trazuar të kontinentit të vjetër 2 dekada më parë. Sofia, e cila në janar merr presidencën e radhës së BE-s, kërkon që bloku më i madh tregtar i globit t'i ofrojë në mënyrë të veçantë Kosovës dhe Serbisë udhëzime të qarta se çfarë duhet të bëjmë për t'u bashkuar radhëve të tij. Pas viteve të vështira që pasuan katastrofën e borxhit grek, mbritjen e qindra mijëra refugjatëve dhe Brexitit, planet bullgare parashikojnë një kthes të fortë të diskutimeve nga menaxhimi i krizave tek zgjerimi i Bashkimit Evropian. Nuk e ndryshojmë dot agjendën e Europës në 6 muaj, thonë zyrtarët atje, por duhet të jemi në gjendje të paraqisim vendeve aspirante një plan të qartë veprimi, të mbështetur në arritjet e gjithë secilit dhe progresin në zgjidhjen e problemeve. Në të kundërt, ndasitë në rajon rrezikojnë të thellohen akoma më tepër. BE-ja nuk është në kushte që të mendojë shtrirje në këto momente dhe as publiku evropian nuk dëshiron ta dëgjojë një gjë të tillë, tha për Bloomberg Vesela Çerneva e Këshillit Evropian për çështjet e jashtme. Bullgarisë sipas saj do t'i duhet të punojë fort për të bindur vendet skeptike, të cilat përfshin Hollandën, Danimarkën, Gjermaninë dhe Francën, që të ulen e të dëgjojnë problemet e Ballkanit perëndimor. Duhet ishte një mbledhje për të raportuar mënyrën e funksionimit të Ministrisë për Europën dhe Punët e Jashtme, por mbledhja e Komisionit të Politikës së Jashtme sot në Kuvend përfundoi pa rezultat dhe me sherr e fyerje. Nën kryetaria e Kuvendit, deputetja socialiste Vasilika Hysi foli sot për nismën e mazhorancës për hartimin e një kodi etike për sjelljen e deputetëve në Kuvend dhe për përmirësimin e punës së gjithë legjislativit. Nisma, tha Vasilika Hysi, kërkon bashkëpunimin edhe të opozitës, e cila nga ana e saj kërkon kohë për draftin. Në rast se do tentoni për të vendosur not përgjigjeve të mia, atëherë durimi im do të ketë kufi dhe kam frikë se cinizmi do të prevalojë durimin. Kjo është e papranueshme, zotë ministër. Ju silleni si alabat. Të respektojmë etikën dhe të mos i vëmë not njëri tjetrit. Ju i pare që provokohet me sjellje Prerogaçi, Ditmir Bushati. Nuk lejoj askënd, as ty, as saliun tënd të më thoj mua rrugaç. Është e fundit gjë që një i ftuar përfshi edhe ministër mund t'i thot kryetarit duke gjykuar ndershmërinë e tij. Kjo është vetëm një person dhe edukat Rrugaçi mund ta shprehë. Saliu ju bë 74, ju bë 100 vjeç. Sali kuq nuk shkon. Ka marr fund koha. Faleminderit. Vazhdoni edhe. Fatkeqësi që kemi njerëz të tillë edhe ju kolegë socialistë. Ale bakëm.
Pas këtij debati mbledhja u ndërpre. Më vonë, deputet të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim në këtë komision shpërndan një deklaratë me të cilën njoftuan se do të ndjekin procedurat parlamentare që ndaj tij të merret mas disiplinore. Ndërsa deputetët socialistë të këtij komisioni i dërguan një kërkesë Gramoz Ruçit që të ndërhyjë në rregullore në kuvendit për shkak të boshllëkut normativ për sjelljen që përcakton masat për raste të tilla. Në kryetaria e parlamentit, ndërkohë Vasilika Hysi njoftoi se gjatë 2 javëve të ardhshme do të përfundojë hartimi i rregullore së sjelljes për kuvendin. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi akuzoi Beogradin për pengimin e dekretimit të kandidatëve për gjyqtar dhe prokuror që do të vepronin në gjykatat e veriut të Kosovës, ndërsa Bashkimin Evropian për dështim dhe paaftësi si ndërmjetësues në procesin e zbatimit të marrëveshjes për sistemin e drejtësisë. Komentet e tij pasuan dështimin e planit që të martën 42 gjyqtar dhe 14 prokuror të betoheshin dhe të dekretoheshin për të punuar në sistemin gjyqësor dhe prokurorial të Kosovës. Gjatë takimit Thaçi-Vučić në 31 gusht ndërmjetësuar nga shefja e politikës së jashtme të BE-s, Federica Mogherini, ishte vendosur që 17 tetori të shënonte hyrje në fuqi të marrëveshjes për drejtësi në veri. Ujdia e arritur 10 shkurtin e 2015-s parashikon fundin e gjykatave dhe prokurorive të kontrolluara nga Beogradi dhe integrimin e gjykatësve dhe prokurorëve në sistemin e drejtësisë së Kosovës. Zyra e presidentit kosovar tha se dekretimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve nga komunitetet jo shumicë ndodhi për shkakun se kandidatët nuk erdhën për këtë proces të penguar si pasaj nga Republika e Serbisë me qëllimin e vetëm të mos lejoj integrimin e tyre në sistemin gjyqësor dhe prokurorial të Kosovës. Në Beograd, shefi i zyrës për Kosovën Marko Gjurić u shpreh se procesi do të përmbyllet deri të martën. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Edhe pas nisjes së funksionimit të pushtetit vendor sipas ndarjes re territoriale, perceptimi i qytetarëve për korrupsionin mbetet i lartë. 12.000 qytetarë janë pyetur në 61 bashki për të hartuar edhe raportin për të cilin ekspertët ndërkombëtar japin sugjerimin se institucionet shqiptare duhet të fitojnë më tepër besim nga qytetarët e tyre. Perceptimi i qytetarëve për korrupsionin në nivelin e qeverisjes vendore mbetet i lartë, por kur ata pyeten mbi përvojat e tyre personale, raportohet një vlerësim më i ulët. Këto janë disa nga gjetjet e një studimi mbi qeverisjen vendore që nga nisja e zbatimit të reformës territoriale, ku theksohet mungesa e transparencës. Të dhënat vinë si rezultati i intervistimit të 12.000 qytetarëve në 61 bashkitë e vendit. Ndërkohë, disa nga gjetjet negative janë se qytetarët nuk kanë informacion lidhur me shërbimet, aktivitetet apo projektet e bashkive. Partnerët ndërkombëtar që kanë asistuar projektin në bashkëpunim me qeverinë shqiptare kërkojnë që institucionet vendore të jenë më pranë qytetarëve. Ajo çfarë është e sigurt është se besimi tek institucionet nuk ekziston nëse njerëzit nuk kanë perceptim pozitiv. Institucionet shqiptare duhet të fitojnë më tepër besim nga qytetarët e tyre. Performanca e qeverisjes vendore është shumë e rëndësishme për qeverisjen e mirë, pasi një pjesë e madhe e legjislacionit të Bashkimit Evropian do të zbatohet në nivel vendor. Po në vlerësimin e situatës së qeverisjes vendore, theksohet se qytetarët shprehin shqetësimin mbi hapësirën për të marrë pjesë në vendime që ndikojnë në jetën e tyre. Fëmijët e disa fshatrave të Bulqizës bëjnë mësim në ambiente private për shkak se shkolla e tyre është djegur. Një dyqan i kohës së diktaturës ka zëvendësuar shkollën. Shkollat në fshatrat Miresh dhe Lladomeric në Bulqiz e zhvillojnë mësimin në mjedise private. 10 nxënësit e shkollës së fshatit Miresh mësojnë në një ndërtesë që ka qenë dyqani i fshatit në periudhën e diktaturës e që tani është duke u rënuar. Klasa e vetme pikon ujë kur bie shi dhe as banjo nuk ka, tregojnë nxënësit jashtë kamerës. Për të filmuar nga brenda është e pamundur pasi mësuesi nuk e lejon. E njëjta situatë është edhe në fshatin Lladomeric, ku prej 2 vitesh 40 fëmijë vazhdojnë shkollën në një shtëpi private. Sipas banorëve, shkolla është djegur para 2 viteve dhe askush se di ende pse ndodhi. Di që është djeg para 2 vjetësh, kjo shkollë. Arsyet e djegjes unë nuk i di. Shkemi shkolla këtu. Kanë kushte atje? Hiç fare, kretë shkatrume, as soba, as kur gjë. Dhe bjerë barë, tofet kalamaje, unë ku do shkën në spital. S'kam lik me e që. S'kemi i kushte, iqë. Kur do shkotën? Zanë që gjinop.
ku shkon atje? Shikoj. Ke gjallë imi janë për shtëpiat me shkollën. Shamata këtëne, dhape, edhe nuk shënë, bia do të qëtësi. Banorët në një zonë të njohur për ndërtues të zot kërkojnë vetëm lëndën e ndërtimit nga shteti që ta ngrem vetë shkollën e fshatit për fëmijët e tyre. Në shkollat e Gjirokastrës, fëmijët që shkojnë në mësim pa libra janë një fenomen i zakonshëm. Varfëria i pengon prindrit e tyre të blejnë gjithë librat dhe mjetet mësimore. Në Gjirokastër, tekstet mësimore janë subvencionuar këtë vit me 72% të vlerës për antarë të komuniteteve rome dhe egjiptiane, por shumë fëmijë të tjerë nuk kanë patur mundësi të blejnë librat, si ata nga familje që trajtohen me ndihmë ekonomike, të policëve të vrarë apo fëmijët jetim. Shkollat e mesme kanë dhe numrin më të lartë të nxënësve që shkojnë në mësim pa libra. Një ndër ata është dhe Donaldi. Për fat të keq nuk i kam marrë librat, një pjesë të tyre i kam të marra nga disa miqtë e mi, sa një pjesë i kam të pa marrë akoma. Resmia, nëna e një vajze me të ardhura mujore rreth 8.000 lek, nuk i blen dot librat. S'kam lek, jam pensioniste me 80.000 lek. 80.000 lek s'më del për ilaçet e mia. Asnjë prej 3 fëmijëve të shoqërisë Murtezait nuk ka libra këtë vit. Shikam le fare, është e papërballueshme fare. Çmajm gjithë në çmimi të paktën. Po ashtu dhe gjyshe Liria për 3 niprit e saj e ka të pamundur të blej libra. Çmimi i librave të ulet pak. Mos jetë kaq e shtrenjtë. Ç'kuptuam? Të marrim libra të ri pa ngrënë ki. Burime nga Drejtoria Arsimore Rajonale sqaruan për Top Channel se problemi ekziston edhe për mungesë të mjaftueshme informacioni për familjet që trajtohen me ndihmë ekonomike. Për të luftuar varfërinë ekstreme, Bashkia e Tiranës ka nisur disa projekte të cilat kryetari i bashkisë si ka treguar edhe me përfaqësuesit e Bankës Botërore. Kjo e fundit, një nga synimet e punës së saj, ka edhe luftën kundër varfërisë. Vjen mirë që Tirana ka bërë progres të jashtëzakonshëm, edhe me pres që edhe me Bankën Botërore, po dhe me të gjithë institucionat tona sociale ta çojmë në këtë gjysmë të dytë mandatit, akoma më tej të gjithë vetejën tonë, jo vetëm për të zhdukur varfërinë ekstreme, me mencat sociale dhe me gjithë njerëzit nevojë, me ndihmën ekonomike apo dhe me kurset tona të arsimit profesional, por të fokusohemi më shumë në zgjidhjen afatgjatë. Kreu i bashkisë Erion Veliaj mori pjesë në takimin e zhvilluar në zonën e Bregut të Lumit në Tiranë në shkollën Ardian Klosi, ku e pranishme ishte edhe përfaqësuesja e Bankës Botërore në vendin tonë Mariam Salin. Jam shumë e lumtur që jam këtu me kryetarin e Bashkisë së Tiranës. Qëllimi ynë si Bankë Botërore që bashkëpunojmë me Organizatën e Kombeve të Bashkuara është të bashkojmë forcat për të ulur varfërinë dhe të sjellim zhvillim, dhe edukimi është mjet për ne për të ecur përpara. Veliaj falenderoi të gjithë personelin e qendrave sociale të hapura në kryeqytet nga bashkia, përfshi edhe ato të komuniteteve fetare, pasi sipas tij përbën një hap konkret për të luftuar varfërinë, ndërkohë që po punohet shumë për arsimimin e të rinjve si investimi më i mirë për ta luftuar atë në të ardhmen. Në një ditë ku ne sot mendojmë se si luftohet varfëria, unë besoj që fokusi tek arsimi është mënyra më e mirë për të adresuar këtë problem. Është më mirë që njerëzit mësojnë si peshkohet se sa të marrin një peshk. Pra shumë e rëndësishme që ne shërbejmë vakte të falës, ajo që është më e rëndësishme është investimi tek arsimi. Bashkia ofron një sër lehtësirash për shtresat në nevojë, si ofrimi i pakove ushqimore për familjet, bonuset e qirasi dhe punësime për njerëz konkret të aftë për punë. Administratori OSHE-s thotë se kompania nuk do të kërkojë rritje të çmimit për vitin e ardhshëm. Ndërkohë OSHE, e cila do të ndahet në 2 ndërmarrje të veçanta, ka hapur aplikimet për drejtuesit e rinj të drejtorive rajonale. Për vitin e ardhshëm OSHE nuk do të kërkojë rritje të çmimit të energjisë për konsumatorët. Administratori i përgjithshëm Adrian Çela tha se po përgatitet aplikimi që do të bëhet në endin rregullator të energjisë. Ne kemi nisur procedurën dhe jemi duke përllogërit. Qetësoni, nuk do ketë rritje tarifie. Këtë pasën. Nëse ka ulje apo jo, ajo kur bëjmë aplikimin do ja bëjmë me dije. Sepse kollaj është me fol ulje, po duhen bërë investime, duhen shlyer borxhet, duhet mbajtur rrjeti që ka një kosto edhe kjo. Ndërkohë OSHE shpalli konkursin për drejtuesit e 11 drejtorive rajonale në vend. Kjo sipas Çelës është pjesë e strategjisë së kompanisë. Ndërkohë për nivelet më të ulta punësimet do të bëhen përmes një sistemi aplikimi online. OSHE përshkon drejt ndarjes në 2 pjesë, shpërndarja më vete dhe shitja më vete. Punojësit aktual do të testohen për përcaktimin e funksioneve. Tani shkojmë drejt ndarjes së proceseve, nuk ka më një njeri të bëjë teknikun e prerëve, të bëjë ndjekjen e debitorëve, riparimin e defekteve etj. Por këtë arsye është një nevojë e domosdoshme dhe imediate testimi dhe rinovimi teknik, jo të themi rinovimi në moshë apo në njerëz, rinovimi profesional i stafit të kompanisë.
Pak minuta pas publikimit nga Top Channel të një pjesë të dosjes Habilaj, ka reaguar kryeministri Edi Rama. Ai shkruan se duam të vërtetën sa më parë. Është e neveritshme dhe shokuese çka ka dalë prej bisedave të dy kriminalëve, shkruan kryeministri. Ai thotë se Sajmir Tahirin e njeh prej vitesh dhe ka pasur vetëm fjalë mbështetje e inkurajimi për të si person me qëllime të mira, aftësi dhe integritet. Por, thot Rama, Shqipëria dhe shqiptarët sot duan dhe meritojnë të dinë të vërtetën, vetëm të vërtetën dhe asgjë tjetër përveç të vërtetës. Prandaj, të gjitha organet ligjzbatuese duhet të shkojnë deri në fund dhe pa humbur kokë sa historie për të hedhur dritë të plot mbi faktet. Vetë qeveria e re është krijuar për të mos falur dhe as toleruar çdo qoftë që zgjedh rrugën e krimit në vend të rrugës së Shqipërisë që duam, me shtet, punë, mirëqenie, asnjë luhatje, asnjë rezervë, asnjë dyshim. Lufta jonë me krimin do të vazhdojë në çdo ditë me dhe më shumë forcë deri në fund. Malta nderon sot gazetaren që rrëzoi qeverinë me publikimin e fakteve korruptive. Ajo u vra një ditë më parë nga shpërtimi eksplozivit që ishte vendosur në makinë. Për 53 vjeçaren po organizohen omazhe, teksa vendi është ende i tronditur nga mënyra e ekzekutimit të zërit më të fortë kundër qeverisë. Rreth 3.000 vetë mblodhen për të bërë omazhe gazetares së vrarë me autobomb në Maltë, Daphne Caruana Galizia, reporterja më e njohur investigative e vendit. Rasti i saj ka tronditur të gjithë ishullin e vogël të Mesdheut me një popullsi prej 400.000 banorësh. Të rinjë të moshuar zbritën me qërinj në duar në rrugët e qytetit turistik Sliema dhe ecën për 1,5 kilometër deri në monumentin e dashurisë në gjirin e St. Julianit, ku vendosën qërinjt e tyre dhe lartësuan figurën e Galicias. Miku i familjes së 53 vjeçares, Luke Frendo, i tha turmës së njerëzve se vdekja e saj nuk do të jetë e kotë. Kjo është padyshim një ditë e errët dhe tepër e trishtuar për Maltën. Për mua të paktën është dita më e trishtë e të gjithë jetës time. Si qytetar i këtij vendi, mendoj se Daphne nuk ishte thjesht një gazetare dhe një qenie njerëzore që nuk e njihte frikën, por edhe një përfaqësuese e pushtetit të katërt të demokracisë son, ndaj ky krim i neveritshëm nuk është thjesht krim kundër një njeriu, kundër një reportereje, është krim kundër një shtylle të demokracisë. Blogerja e njohur që e kishte akuzuar qeverinë malteze për korrupsion vdiq nga shpërtimi i makinës që drejtonte pak pasi u largua nga shtëpia e saj në Bidninja. Njëri prej djemve të gazetares e dëgjoi zhurmën e fuqishme dhe u turr me vrap jashtë të shikonte. Kryeministri Joseph Muscat, të cilin Caruana Galizia akuzonte për shkelje, e cilësoi vrasjen një akt barbar dhe e dënoi me forcë. Sipas televizionit të Maltës, 53 vjeçaria kishte depozituar 2 javë më parë një ankesë në polici ku shpjegonte se kishte marrë disa kërcënime të rënda. Ofelia Stuhia Atlantikut që goditi brigjet europiane shkaktoi 3 të vdekur në Irland, ku shkaktoi edhe dëmët më të mëdha. Përveç erërave të forta, Ofelia solli edhe një fenomen të pazakont, skuqjen e qiellit mbi Irland dhe Mbretërinë e Bashkuar, si pasojë e rërës që solli me vete nga Saharaja. Era me shpejtësi 112 km/h dhe shira të rrëmbyer kanë goditur jugperëndimin e Skocisë me mbritjen e stuhisë Ofelia në Mbretërinë e Bashkuar. Zyra vendase e meteorologjisë nxori për të gjithë veriun e Anglisë një paralajmërim të nivelit të verdh, që do të thotë bëni kujdes, e foli dhe për ngërçet të trafikut rrugor. Rreth 8.000 shtëpi kanë mbetur pa energji elektrike në Irland, ku shkollat do të vazhdojnë të qëndrojnë të mbyllura edhe gjatë ditës së martë. 2 burra dhe një grua u vranë atje të hënën në incidente të lidhura që të gjitha me pemë të rrëzuara. Irlanda duket barti dhe peshën më të madhe të stuhisë që goditi me erëra prej 160 km/h dhe shkaktoi dëme masive. Nga uragan që ishte fillimisht, Ofelia u dobësua pas kalimit nëpër Oqeanin Atlantik. Agjencia skoceze e mbrojtjes së mjedisit lëshoi 14 paralajmërime nga përmbytjet dhe evidentoi rajonet bregdetare si më të rrezikuarat nga furia e motit. Qielli mori ngjyrë të kuqe dhe të verdhë në shumë pjesë të Anglisë për shkak se Ofelia ka tërhequr rër nga Saharaja përmes atmosferës. Në Portugali e Spanjë, ndërkohë zjarret kanë marrë 39 jetë njerëzish, nga 145 vatra që u numëruan gjithsej këtë fundjavë, me 10 të tilla vazhdojnë të digjen agërsisht dhe konsiderohen të rrezikshme. Kushtet e tyre u përkeqësuan me afrimin e Ofelis, erat e së cilës shërbyen si erashk për flakët, duke e përkeqësuar ndjeshëm situatën. 3 javë pasi kurdët zhvilluan referendumin për pavarësi, qeveria e Bagdadit u dërgoi atyre ushtrin. Mira vet lanë Kirkukun para ofensivës dhe krerët e forcave peshmerga premtuan hakmarrje për atë që e konsiderojnë si shpallje lufte.